Po, pra gjatë sfidave që kanë qenë të shumta, kanë qenë të shumta gjatë këtyre ditëve, e kuptoni besoj se kanë qenë të shumta. Faji është i juaj, dhuroni super spektakël, ka shumë sponsora që duan që të jenë prezent në program. Më shumë punë për ju. Po, po, punojmë. Tani është momenti që të shpërbleheni vetë, sepse kanë ardhur dhurata. E jani me mua tek skena për të marrë dhuratat tuaja për sonte, që në këto ditë të nxehta dhe me kaq shumë diell janë të domosdoshme, jo se ju nuk i vini edhe kur nuk ka diell, edhe kur jeni në ambiente të mbyllura ose kur ka shi. Siç e shikoni, rikthehen 44 Eyewear, koleksioni më i kërkuar, i cili para pak kohësh u bë sold out në 24 orët e para të lançimit të tij. Ky koleksion është frymëzuar dhe mban emrin e Dostojevskit me ngjyrën shampanjë, e cila simbolizon dritën që lind pas reflektimit. Guys, nuk i keni të ndara? Nuk i keni të ndara me emra? Por, shiko, mund t'i provoni t'i shkëmbeni me njëri tjetrin nëse dëshironi, shikoni modelet që ju pëlqejnë edhe që ju shkojnë, okej? Kam përshtypjen se janë gjithsej. Super, super janë. Faleminderit. Jo, janë forma të ndryshme. Ajde t'i gëzosh, t'i gëzosh, i lirë, t'i gëzoni të gjithë. Faleminderit. Faleminderit. 44. Një koleksion, ja. Shikoje, janë bukur? T'i gëzoni të gjithë, ndërkohë që unë po largohem, po ju rikujtoj edhe një herë tjetër, do të kemi sfidë sonte, eliminim dhe gjithashtu do shohim se çfarë do të ndodhë me finalistën e.